Falem do Rei Allah, o Jalil Shah, que luz e justiça. Përshëndetje e salavat e selamet që dërgoj Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij. Dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Allahu xhala shanuhu në një ajet kuranor thotë: "Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura." Është ai Allahu xhala shanuhu që e ka bërë që nata dhe dita ta pasoj njëra tjetrën. Shkon një natë, vjen dita, vjen prap nata tjetër, vjen dita tjetër. Shkon një ujë, vjen ujë tjetër. Shkon një vit, vjen viti tjetër. Për dallim prej neve si inson, që frymojmë, shkojmë e nuk vjen më një Fahrudin tjetër, nuk vjen një Aslan tjetër, nuk vjen një mentor tjetër. I tiju nuk bjen. Ky nuk thejet më, a vitet po. Filojnë edhe më barojnë. Për dërisa ko ka që Allah e kalonë këtë natyrshmërinë, këtë burë, që ditë dhe ne me përcir një ona tjetërën edhe vitet edhe mujtë, ndërsa na si njerës njëherë vim këtë burë, e s'kthejnë për s'dytë, është e udhës që vazhdimisht me marë vetën logari. Vazhdimisht me këqyrë se qka këmbo dheri sot për këto vjetë që i këmbo, për këto vjetë që i këmë arrit, për këto ditë të këto mujë që i këmë jetu, qka këmbo me to? A thu, a këmë me qka me dalë para Zotit, a nuk këmë me qka me dalë? Kur i thanë njëherë njënit prej njerëzve të devoqëm, Sufjan e Theurin, i thanë lumi ti njëri të devoqëm, punë të mira shumë. Me një fjallë ki që ka qënë bagajsh para Allah, njësë të këtë ishtë para ti. Dhe unë i kam 60 vjetë ymër dhe ishtë ta që i këmë bërë. 60 vjetë, thamë i logaritë në ditë, thamë bojnë dikon 22.000 ditë. Dhe 22.000 ditë, vesh ka një gjunah ditë, që asë njëri prej njëve së pështojnë, bilëm një gjyna në ditë pa e bërë, nëse mesin vishë me një, a imi të knoqën, po për logarisën vishë me një gjyna, në ditë, për 60 vjetë ymër, qaqë ditë, qaqë gjynohë, që shmi dojtë zotit me gjithë qatë gjynohë për para. Që fararësujem me dhonë të zotit pse i këmë bua të gjynohë. Kështu e kanë logarit vetë, edhe pse tjerti kanë po që janë janë të mirë, dhe realisht bilë janë korë. Mirë po e kanë lëgarit vetën që s'kam se dalin para Zotit. E kanë marë vetën vazhdimisht në lëgarit. Ato që ka e kanë thonë djetarë, a ka orë funit ditës, e udhës, për nëse bujtë, në fund ditës, si kur Ahnef ibn Qais, në fund, kër ka orë ku a meron gjumë, ju ka afru qirit, edhe ka qitë gjishtin mi qiri, kër ju ka kajtu në gjyna, ka thonë, pse e ke bu? Shioje, ka thonë, o Ahnef, shioje zjarën në qëtash, pse e bu në gjyna? Shioje, a mune shmi përbalu? Nëse zjarën i dy njës të këmure, qësh mune shmi përbalu zjarën i tahirit? E ka morë vetën logarisht dhe dit. Pse e ke bu qitë punë? Pse e ke bu qitë gjyna? Pse e ke lëqu qitë lafë pegojnës? Edhe këta njërë që e marim vetën në logari, që i bojmë vetit raport, auditim, vazhdimisht, këta shumë malet e kanë fund, që i këqyrin ku i kanë të meta, e këqyrin ku ka gabumus në gabumon. Ndërso aj që si bojmë vetën në logari, aj që qka ti vjen dore bërë, është i falimentum, është i dështum, edhe këto dhe atje. Allah zëshonë në surën këfë, kër pja tërhek vrejtën për këshillon për i gambeja e sra. Që i thëtë Allah Gjershon hu, wasbi nëfse ke ma alledhine, e dhune o rabbe hun, a i ti vazhdojnë, që ndrë me ata që adhurin Allah Gjershon hu, me njësën brani, me këta kapu, kjo është shëshnia që duhet me mojnë. Për i thëtë Allah Gjershon hu, wale e thote, men e gëfëllë në qëtë behu anë dhikrine, o të tebe a hewehu,
وكان أمره فرطا مس ششنو مس يعفرا مس يعكي لقمي مس بوسي كرعي يتسيلي جدو شعب بيتي تيابل تسان نفسي تبب ego تبب جدو دشيري عبل تسان شكا تيابت منسيا me ببن إذا جدو كوفي شكيل çdo knasi që i japet mundësia me bo, e bën, edhe çdo kufi e shkel. Këto rrezik, aq i aplëson qefet vetit çdo kohë. Nuk e këshira është gjyna është, se va, a bën, a s'bën. Ka ardhë rasti, e bën, e nuk me rënd që ka me dalë para Zotit. Këtina duhet mi urujtë. Qoftë edhe për fjale, se le më vepër me bu, e dyshim, ose që i dhije që është e ndalume, edhe për fjale, kemë më dhonë më dhari se cili peneve, për thëtë pigamberi Alis Ram, ndodhë dërubi që me në shumë i lakë për i gojës, nuk i kështon vëmendje, që ka full, po me të, fjale mirë, e arrinë knasinë e Zotë, e fitonë gjenitë, po ndodhë që me lëshu një lafë për gojës, nuk ja kushtën në rëndësien, vëmendje që ka ka furë, një lafë, aqë sështë gojë, po që i dhërën zëtë, e me këta shkën gjëhënë. Jale, kur të folëm, duhet me këshur që ka folëm. Ma dhe i tha për gambejë të nësëm, ja Resulallah, dhe që a bujnë lafë në për të qëmëri dhe kur jemi të lire, tha dhe për këtu këna me dhëmë bëgaria, tha të pas në ora, ma. Po çka i bën njerëzit me shkum gjenem përveç aso që ka e korin në rezultati gjuhës ty në që kam folë. Kër e kam pyte e Bubekrin, shukum më ingushti pejgamberin e sëra. Vlerën që ka posë të pejgamberin e sëra, asë një pej sahabe se ka posë. Kër e kam pyte për në jetë Kur'anit, për në jetë Kur'anit, me së qarru me komentu nuk ka pranu. Ska pranu me komentu. A ka dikush që kish mujtë me komentu ma mirë se saj? Ska pranu me komentu. Kërë kanë thonë pëse, kanë thonë pëtutna. Mus pëlqoj në i fjallë prej gujes, mus pe komentoj në i formë që Zotis ska desht ashtu me thonë. E qysh me dojë, kanë thonë para Zotit. Jo për fjallë që përdorim në, për të shmërin të tërë. Me vene, pa vene, në dyta, jo. Me komentua jetë Kuranit, që ma prioritar, se këmë me komentua së pejgamberit e sa më kush kish me qitë. Ska pranu, tu të ka thonë, qysh dalë para Zotit, nëse e komentoj, diçka që ka Zotit, s'ka dishtë ashtë të me thonë. Ka marë vetën logari edhe për fjallin që e qatë për i guez, a për fitën knatsin e Zotit, apo për fitën i dhimin e tina. E le më punë me burë. Le më aktivitet, le më shpenzim. Atu kësë është i knaqën, Zotit. Të të mërujtë. Të thëtë pejgamberi a.s. Nuk kam e rivis kama e birit të ademit. Në ditën e gjykimit, pa u pytë për 4 gjonë. Nuk kam e rivis, pa dhonë në dhari për 4 pytje. Njona prej tyne, po thëtë pejgamberi a.s. Pasurim, madhe, ku e ka fitu? Ka e ka fitu? Po jo, veç me qigaq, ku e ke shpenzu? Madhe, pej ka e ke fitu, edhe ku e ke shpenzu? Kënë shumë kujdesh. Ka nevoj dikon me shpidore mundimes, ka nevoj dikon me marë pjesë, ta ma qartë më dhaj bërë. Ta ma qartë më dhaj bërë. Nuk po foli për individ, po foli si shëshri. Ka nevoj me i pjëtsu qefe teket tona, që ndoshtë adhës janë, në knasijën e Zotit, nuk pysim për shmirë, nuk pysim sa kushton sa shkojnë. Edhe këtë kjo,
pejgamberi sa më thet një fjalë lëshon të mos i kushtu vëmendje, po dikush që jep mall. Të mos i kushtu vëmendje. Qatë mallën që po thot pejgamberi sa më thet çudi puna birit Ademit. Çudi puna birit Ademit. Insani biri Ademit thot pejgamberi sa më thet malli jam, malli jam. Po çka është malli joti përveç se? Çka është malli joti përveç asaj çka ke hongët e ke nxjerr. Asaj çka ke vesh dhe ke desh, ke hek me ta hek në fund. Edhe asaj dëgjoni mirë tretëm çapo të jam son, për ata që kanë malli janë malli jam. E para e ke hongër dhe ke nxjerr. E ke vesh kam me ta hek. Edhe e treta po thot pejgamberi alayhiselam. Ato shka e ke dhonë, sa dopë edhe kam e të mejtë. Ato që e ke dhonë, sa dopë, që e kam e të mejtë. Thëtë pejgamberi Alisë Romë, el kejisu me ndene nëfse hua amide, lime e ba dhe lënë, i zgjutë, i aftë, i vëmenshëm, i sukseshëm, për lakmi, është ai që e merr veten kontroll, i bën vetes llogari, edhe menon çka mas vdekjes. Menon çka mas vdekjes, e merr veten llogari, edhe kthyr për mas vdekjes çka e pret. Kjo është i suksesshëm, kjo është i vëmendshëm, kjo është për lakmi. Do ti dështuar, i shkatërruar. Është ai që ia plotëson qefet nefsit vet vazhdimisht. Se aprish njefësit kërkun edhe shpreson që njësër zoti ka me falj shpreson që njësër zoti ka me falj për këtë Selman el Farisiu atë fjallën e famshme që ka thonë tri seme mbojnë me kesh edhe më quditin fort njërën që i ka shpresat në dhoja në dynjet për dynjet, vish në dynjet në realizu këtë qëllimet i ka vish dynjos dhe ta nuk e din që dhekja e prejt në gjdo moment. E dyta, që ka qudit edhe ka shti me kesh, aj që është një në huti, është nga flet. Dërso, me laqet, gjdo detaj a shkryjnë. Aj është në huti. Së është gale. Dërso, me laqet, gjdo detaj a shkryjnë. Edhe lëj të re, ka thonë, dikush që kesh me gojën plët, që thëmë na gojën vesh në vesh. Me po të knaqë, me pun të këqia, të mundu me paracit vetën kluntur, qasi gjendë jo që ta mërmenja, ka thonë si kure ka garantu gjenit. A nuk e din, a është zotë i dhru me ta është të knafqë. Sko garantës. Nërso kur t'je këqësh jetën që e bënë, su kjo knafqë. A ma ka garantu gjenitin. Që ka thonë veti që sigurijet madhe. E thëtë pigamberë se ome për në bëllë fënë, tëtë më ka arë Gjibrili, alej se ronë, tëtë dhe më ka përësit me tri përësit. Edhe më ka thonë, e parë atyne, o Muhammed, duje këndush, ki më dopiti. Duje këndush, ki më dopiti. Atyre kësojnë të njërë, është të qështë. E dyta, thëtë, jetë të sot dushë, ki me në dhejtë. Sot dushë jetë, ka me orë dhejtë. Pa qarë, e garantumë. Edhe të rejta, puna që ka të dushë. Puna që ka të dushë. Ama në logaritë me dhejtë. Qa të dushë puna? Ama mësë haro që ki me dhejtë logaritës në para zëti. Dhe zëti që me kondë dhe menë që, që ka po punojë? Dhe zëti me kondë dhe menë që me marë vetën logaritë vazhdimishtë. Ai që e merë vetën në logari, ai gjithmonë është fitimtarë. Kanë thonë djetarë, insani në raport me shpirtin, nefsin, egon e tina, duhet me konë si kurse ortaka qyshja. Në trekti, në biznis. Me bomës me marë ortaku në logari. Në fund, vishë kur të shetë që ta ka marë këtë modë. Vishë kur të shetë kalonë, me dur në gjepa. Qashtu është nefsi, po se more në logari. Vesh që shesh që të ka hupë. Isha Allah në arru. Isha Allah në vetë të sanë.
shalla dhe në rrëmë e për cilë dinë mi vlerësu, ato që ka janë që nesën në animojnë, kur darit para Zotit, e i ruhëm atyre që nesën, Allah në rrëmë të mujnë me nabohë për atyre dështuve, kur darit para Allah që shonë, në punë në kompjëherë, në mështë të këtë madhime, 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 në mështë të këtë madhime,